Shkajnë të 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 shkajnë dhe le t'i marrë në nëmi për marrë. Reman, shkëtuat kokën të një dore le në kisi? Në të të këshua, fatin e dore. Ma? Ca më basin kokën, nga koka që... Bori me të kjurot e labra, të fjakshu më këta. Të lirë shë të rëmë. Të fjakshu. Dhe kësi, ella, dhe ne kërën tipote, që të djallë në pan, dhe mirajti. Dokumentat më, në më marrën të tëra. Më ka të rëndi, e në të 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 Pa. Punë ti më ka marrë hiç, un tani u them për të dëgjuar ato kur dëgjova. Nga këtu janë futur? Te janë futur ata, ata kanë thyer, thyen fishekun. Gjithmonë fishekun del pak më jashtë, ata janë specialista për atë punë.